E gjëra ma vendosë të arestoj dhe të dëndoj me një vitë burgë Ervin Salianin pse ka denoncuar një trafikant droge. Shkullaku, koment ju e i parë. Të më thë, nuk është mirë ta themi këtë gjë sepse një vitë dënime burgë, ndjekje mandati dhe penalizim i një politikani të rinë karierë edhe për 4 vjetë tjera, që mund të ishte pjesë e parametrit, është një ngjarje e rëndë, po pavarësisht kësaj duhet të thënë që ky dënim i Salianit për mua duhet të shërbejë si sinjali i fundit ose si alarm i fundit për të gjithë ata, përfshi dhe në Partinë Demokratike, që vazhdojnë ende sonte kësaj dite që besojnë që orientimi euroatlantik, reforma e re, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vizioni pro-perëndimor i opozitës kanë qenë ekuilibrit pushtetit e Tiranës. Ne kemi thënë prej kohësh, dhe ky është një rast ku nuk vjen mirë që të dalin fjalët, që këtu po instalohet më shumë se sa një regjim autokratik. Këtu po instalohet një diktaturë e pasër që me mjetet e kohës, pra, sepse do të përshtatet me mjetet e kohës, është heqë dënimin me vdekje. Nuk ka Shqipëria dënim me vdekje, sepse nuk ka as Europa dënim me vdekje, po të kishte mund të dënonin edhe me vdekje ata që të opozitës, por duke përdorur mjetet e korave ku jetojmë, këtu po instalohet diktaturë e pasër dhe mirëfillt. Pse e them këtë? Të e them më tepër sepse njerëzit e shohin dhe ndjejnë për ditë, po këtu çështja është që të bindën dhe ata që tani janë mbledhje kryesie dhe që do kemi mundësinë ta pyesim dhe zotin Bardhi kur dalë jashtë çka kanë ndërmend të bëjnë. Çështja është shumë e thjeshtë. Ktu mbahet në burg nga gjykata, nga prokuroria, arrestohet lideri i opozitës, ish kryeministri, ish president pa akuzë. Ktu merr guximin një prokuror mediokër, hetusa çka ka qenë kot komunizmit, që të penalizojë të cënoj lirit deputetit pa marr autorizim nga kuvendi, siç është rasti i zotit Berisha. Spytaj nuk ka qenë kuvend fare, thot, kërkesën për ndalimin e lëvizjes lirë pasaporta çka kishte dhe detyrim paraqitje. Po do të vi, nuk shkon, e arreston, e izolon shtëpi. Tu kemi rastin e një përfaqësuesi të opozitës që guxoi fitoi zgjedhjet në marr. Kur thoshim atëre, orë skandal, po burgoset një kryetar bashkie, po mbahet në burg një kryetar që përfaqëson vullnetin e një bashkie gjithë i marrës. E kanë zgjedhur kryetarin Dirama mbar në burg dhe si procesi Salianit, identik, me provat montuara, komplet. Deli dëshmitar që është kontingenti policisë ose kontingenti klubeve trakis, përdoret nga policia, dënohen kundështarët politik. Çfarë ndodhi edhe me Salianin? E njëjta gjë. Pra Berisha, Beleri, Saliani, nuk po flas për proceset që janë ndaj Ilir Metës, ndaj Fatmir Mediut e Merrat. Dhe asnjë nga këto procese nuk është një proces ose nuk është një hetim model që thosh pak më shikoj. E opozitës është, po, ja qa shkele shka bërë, ja faktet ku i ka. Kur diskutonin për provat për Sali Berishën, thoshin, kur dali dosja, doli dosja prap s'ka prova. Kur diskutoshin provat për Fredi Berishën, gjithat montuara. Të gjithat montuara. Në më tëra shqiqarë dhe gjykata nuk i mërë të parasysh. Diskutohet për Sali Anjin, personin fjallë, se kush është të kjo Salianin të shdëmerat, për nuk du t'i hytë teknikisht procesit, sepse këtu është qështja politike. Këtu për dënohet, për ekzekutohet, duke përdorë gjykatën, duke përdorë drejtsin opozita e vëndit. E është po e njëta drejtsi që mbajti zvarë për 3 vjetë. Për 3 vjetë vullën dhe logën e Partisë Demokratike. Që mori vendim që t'ynin zgjedhje, në konflet votimi mos ishte e emri liderit partisë. Dhe ishte i drejtsi që me buton, kur Berisha ishte në arrest shtëpie dhe kur Lul Bashës i ngelën vetëm 3 veta, që s'kishte më asnjë vlerë për të përdorur nga Edi Rama, bën gjoja një akt që i kthyen vulën Partisë Demokratike, gjë që periudhën kur e kthyen asu nuk i duhet. Rasti Salianit, denoncim apo kallëzim i rrem. Çfarë pasoja ka sjell ky kallëzim i rrem? U prek digniteti dhe personaliteti i Geron Xhafës? Se kush ishte kallëzimi i rënd, pra që ky u fyer rënd nga kallëzimi i Salianit, ndërkohë që kishte një dënim dhe i vllai ministër e mbante në gjendje të lirë në Shqipëri, jetonte mes Vlorës, bënte edhe biznes për shtat pa qefe, ndërkohë që kishte vendim dënuar në burg.
Saliani qa bërë në gjdo vënd normal, në gjdo vënd normal, që ose këtë kërkuar nga drejtësia, pra atë vepër penale sidomos, trafik nërkomtar droge që a ishtë, dhe një shteti bashkimit e Europian e ka dënuar dhe e kërkon për të kryer dënimin, një deputet cili do qofta ai, e ngret çështjen dhe drejtësia vjet në vend. Çdo vend normal e falenderon. Dhe me titull të mëdhej, fal denoncimit të deputetit, një trafikant përfundoi në burg. Falti denoncimi, ne zbuluam që vllai i trafikantit, ministri i brendshëm i shtetit, i ngarkuar dhe për reformën drejtësike, e mbante vllain e tij në gjendje të lirë. Tash ti ta thon që ky denoncim i rënd i Salianit paska kalzimi rënd ndaj kujt unë se kam qartë. Mos i hym çështjes se dosja është e dim që nga Lizoti e me radhë që e deklaroi vetë do të ishte në përgjim që e kanë paguar për të thënë që ishte ai gjoja sikur kishte bërë zërin na Gronxhafës, po kjo nuk ka rëndsi. Ajo që situatën cilën ndodhim ne sot dhe për cilën unë mendoj që duhet patjetër që Partia Demokratike ose të reagoj, ose të bëj diçka, ose qoftë se nuk është gjendje se mirë qytetari që përfaqëson nuk po arrin dot. Ti mbroj përballë dhunës së pushtetit. Po qoftë nuk mbron as veten. Mendoj që nuk është ndonjë mëkat ikin në shtëpi, sepse ti e provon, s'ke fuqi ndaj një regjimi, nuk vjen njëri faj, je çarmatosur drejtësinë kundër, policinë kundër, mediat kundër, oligarkët kundër, nuk e ç'a bën. Po të pak të ndikin shpi, sepse këshu në përna kryojt iluzionit. Që ka opozit. Që ka opozit. Dënohet a i, Fredi Beleri do të shikojnë ta se do e të regojmë ne. Hiku. Arrestohet Sari Berisha do e të regojmë ne. Hiku. Arë kësh konë burkë Saliani do e të regojmë ne Edi Ramës. Hiku. Ndërkohë që Edi Rama. Ndërkohë se kjo është, prandaj them që tore më mirë të ikin shpi, se sa të mbajnë njerëzit me iluzion. Ti ke Edi Rama, shpërthimi që pati sot për çfarë pati, sepse i vllai akuzohet, dyshohet, si pjesëmarrës në një grup trafiku drogës, laboratorit Zibrakës. Kryetari Bashkisë Tiranës është thirrë në pyetje vetëm një herë në aferat më skandaloze që ka pasur në një tranzicion shqiptar. Kundërshtarët e Ramës dhe Rama para PS-s thot po të jemi prokuror do ta psoj më keq. Për 3 ditë i bëhet fletë arresti dhe i hiqet imuniteti rasti Arben Ahmetit. Kë lëshon Edi Rama? Fletë arresti. Pa pra fletaresi. Kërë shonë e dirama, i merë spaku. Pra kjo është drejtësi që totalisht në komanduar, të se nuk kanë syta shohin. Dhe në qofë se nesër ka prap deputet të opozitës që dalin thonë, ne mbështesim reformën drejtësi organet e reja, sepse kemi besime tjere tjere, nuk janë në budalej, nuk janë në idiot, janë të paguar. Se nuk ka shpjegim tjetër. Nuk që du në presim më tepër. Vërdi që do të thotë, se ne jetojmë për ditë dhe duhet distanca kohës ta kuptosh. Imagjino çdo të thosh që para 10 vjetësh, para mbas 20 vjetësh, që e futën burg, në burg një deputet të opozitës, drejt para zgjedhjeve, drejtuesin e qarkut më të rëndësishëm ku gëlojnë bandat kriminale dhe Saliani ishte potencialisht një rrezik për denoncimin e tyre, e futën burg se ka kallëzuar një trafikant që ishte dënuar në Itali për